tmerrshme e kriminalizimit të mediave të kontrolluara nga qeveria. Të bësh retushin tualetin e Lubi Ballukut, e Edi Rams, e Karçanajt drejtoresh e tendrove ku njerëzit mirëshin peng, do të thotë ti je më kriminal se ata. Do të thotë ajo që e kam përsëritur, zonjë, se mafja e fjalës lirë është mafja më e rrezikshme kësaj toke, sepse e para është fjala. Sigurisht vim tek mendimi juaj, është plotësisht i vërtetë. Me këto emisione duhen me çdo kusht të përligjin krimin, të përligjin vjedhjen. Edi Rama nga një anë lufton të bëjë ligje të çojnë parlament për mbrojtur në studiot televizive. Shpall pa fajësira bën tualete kriminalëve apo kriminalëve të damkosur, duke dëshmuar një tentativë për të kriminalizuar gjithë shoqërinë. Dhe kjo është absolutisht dëshmi edhe njëherë e kapjes së tmerrshme të mediave nga qeveria, e shtrimit tyre në mafje. Mos harroni se kur qendrështarët dhe opozitarët protestonin kundër vjedhjeve të Ballukut dhe bandit me uniformë i gjurin ata me gaze helmuese të skaduara, i njëjti televizion që mbahet me paratë e vjedhura të taksave shpreh se helmet e skaduara janë përdorur që t'i dëmtojnë më pak protestuesit. Kurse në rast në fundit përpiqet na paraqiste të përdhlyerë të pa përlyer një hajdute të pamshirë, që ka fshehur 10 milion pasurive dhe të dokumentuara, sajonin truke të turpshme, sikur gjoja ajo që ka viktim me një videoje, po kush po çan kokën për videot e saj njërën rreth para më topë. Qytetarët kanë hallet e vjedhjeve të saj, po çka bërë ajo s'ka kush kokën për te. Dhe që asnjë video s'është shfaqur. Po duhet ta largonim mendjen, shikonin thonë dhe kjo zonja e pa përlyer. Edhe kësaj bën video. Shiko deri ku shkon kriminaliteti në studiot televizive, manipulimi.